Një nga valltarët e shuar popullor të Tabanit, Xhemali Hadillari, sot feston 95 vjetorin e lindjes. A i lindi në fshatin Zvez dhe që në moshtë të vogël, nisi të kërcej. Në repertorin e ti, shuhet veçanrisht Vallja Devolliçe, që qëndron si monument në folklorin ton. Hadillari ka marrë pjesë në të gjitha festivalet folklorike lokale, rajonale e kombëtare, deri në vitin 2015. A i ka qenë pjesë e festivaleve folklorike balkanike në Ohër, si dhe bashkë me ansamblin e shtetit në Kin, në vitin 1969. Festivali kam marrë medaljen e arit, pasaj u bënë artisti merituar. Tërë në jashtë shteti kam dalë, në Kinë kam dalë 3 muaj, në Jugoslavi, kërë bëjë festivali balkanik. Tërë kam e tërë unë i hoqa. Sot kërceni? Po si, jo. Unë pa të bjerë një mëzikë, të kolonjë me lota jo. E shtërë pa pasionit, së patë pasion, këtë. Kështë më mëso dhe mua? Miqtë i urojnë gëzuar artistit në këtë ditë shënuar. Xhemali Hadillari është një burr i nderuar, gjithë jetën e tij ka kontribuar si artist i merituar. Çfarë uroni? 100, të vë 100 vjet. Për interpretim të lartë artistik dhe kontribut të shuar, valltari popullor Xhemali Hadillari është vlerësuar në vitin 1978 me diplomë dhe medaljen e Festivalit Folklorik Kombëtar Gjirokastër dhe në vitin 1979 mori titullin Artisti Merituar.